Dei tinga kuzhina nerit, sot kam mendo me juve, edhe një recetë. Receta është e gatshme, por për çka të përdoret, një recetë cilën e kena në shtëpi secili. Shumë motra më kanë bërë pyetje, neri a ki një recetë për ankth, kundër ankthit, pra kundër stresit. Sidomos në punë këto e kemi të gjitha, stresin, ankth kush ka probleme pa gjumësinë. Janë këto dy receta, si që përshifni, pra këto përbërës që i kemi se cilin e shpe. E para, është qumshti, pra, kur keni angth, keni stres, e merni derin 3 herë në ditje qumsht të ftoft e përni, ju me nëzë qumshtin, por të ftoft. Me të vërtet, qumshti ftoft, ju në timon shumë, që keni pra probleme me angthin, stresin dhe pa gjëmsin. E dyta është kja, i merni 2 filtera qajt kamomil, si që përshifni. Jo një filter, por 2. 2 filtera i qitni në një taz të qajt. Edhe krejt normal ujtë e nëzit, si gjithmonë. Por vetëm 2 filtera duhet mi qitë, jo një. E lëni 4-5 minuta qajn, pra që ta lëshon në gjyren ashtu si që duhet me lëshu, pra. Edhe, në basi që të pushon për 5 minuta, i hekni filterat. Qajn e pini 2 herë në ditje, pra në mëngjes 2 filtera, si që përshifni, edhe në bromje, para se më shku me plejt, ka 2 filtera në një tazë, ju një, e shifni vetë, sa kam ju ndimu. Po ashtu edhe stres kur të keni në shkollë ose keni stres para ndonjë provimit. Këto dyja kanë më ndimu shumë. Janë që janë thjeshta, janë që kemi përbërës jo shumë shtrajt, i kemi të gjithë në shtëpi. Pra dyjat se cilën që e pini për këtyre ti për kam më ndimu më të vërtet kunder ongëthit, pa gjëmsis edhe stresit. Qumë shtëftoft edhe kamomil, pra qaj kamomil, nga 2 filtera në një taz i qitni, deri sa të qënë gjyën 5 minuta leni, edhe e pini kështo, e miras miras, ose gjithmonë i pi qajat, kofet, e, pa e mbëlcus, pa shëqer, pra, unë nuk i qes kur shëqer, kush nuk mundet, mundet me qit pak mjollt, qësh do njo, por e miras miras, qësh thash dhe me para, është pa shëqer, pa mbëlcus me pi. Vetëm desha të ndoj me juve edhe këtë recet, nuk është që me thonë që unë e përgadita, është e gatshme, qaj e normalja qita pak uj, por desha të ndoj me juve, pra sepse kam ju ndihmu shumë për juve që keni probleme me ankthin, stresin dhe pa gjëmsin. Ju përshëndes për zemërsisht, faleminderit për përkrahën që ma bëni, faleminderit për komentet e bukura, faleminderit që i provoni recetat e mia, ndoheni të kënaqura gjithmonë. Deri në recetën e rrugës, nga kuzhina e njerit ju them, miru pofshim.